Në 2 prill, bashkë me shumë të tjerë në Shqipëri, ne bashkohemi për të bërë një vrap në sensibilizim të çrregullimeve të spektrit autistik për fëmijët shqiptarë. Nga ana tjetër, ky është vetëm një sprint krahasuar me maratonën për të cilën familjarët, prindrit, po edhe të njohurit e fëmijëve me çrregullime të spektrit autistik duhet përballen çdo ditë, çdo minutë, çdo sekond të jetës së tyre. Kështu që mënyra për të mbështetur fëmijët shqiptarë janë të shumë llojta. Gjej mënyrën tënde dhe bëj pjesë këtë ndryshimi epokale.